Jesë në Ligën Balkanike. Agon, Prishtina, mas pandemis, nuk ka qenë Prishtina e dikurshme. Edhe na e dim që në sport jënë ciklet, ekipet mund gjithmonë me mbajt konstante, sa do që na në 8 vite, Prishtina i ka fitu krejt. Tripleta e gjitha, 4 tituj më kujtohet një vetë, edhe Ligën Balkanike, kupën, superkupën, titullin. Mas pandemis, si me thonë, na e dim që edhe globalisht pat probleme gjithka, po edhe në Kosovë, Prishtina, si me thonë, edhe ndërregje që me luftu një vjetë për play-out. Edhe kemi qenë duket ne, Vllaznimi edhe Trepqa, nëse nuk apoj viti parë mas pandemis. Prishtina gjithmonë duhet me luftu për titull. Okej, mundet me fitu, mundet mos me fitu, po duhet me qenë aty. Minimalisht duhet me qenë pjesëmarrëse në gjysmëfinale ose finale. E pam një Prishtinë që nisi me humbë edhe në çerekfinale, superkupës edhe tjera, apo edhe në Ligën Balkanike mos me qenë, si me thonë, personazh. Mos të folim për FIBA Europe Cup, ku dihet ne kemi atë që për mua është suksesi më i madh dhe gati i paritshëm, se ne kemi pa edhe ekipe tjera të Kosovës që luajnë atje bile dhe si vjet, me rostere bagit kompletume dhe kemi pa që, do me thonë, peja deri dikon, po prapë se prapë është e fështirë. Apo edhe në Basketball Champions League, që përveç neve nuk ka ekip që ka fitu në rundet kualifikuse, preliminare. Tash, e jona ka qenë me e rikthy Prishtinën, dhe edhe mas një sezoni në EMBL. Problemi i ligave të evropiane, dhe në përgjësi i basketbolit, është që pjesëmarja në këto liga është shumë e kushtushme. Dhe përfitimet jënë shumë të vogla, minimale për mos me thonë zero. Këtu bëhet një dalim shumë i madhë në shtadhe me këtë rast futbolin, që me përjashtim të Euroligës dhe të Eurocupit, ku premit bonuset jënë të mdha, po është një format tjetër, me thonë këtu shumë ma shumë investohet se sa që nxjerrët, dhe kjo po është një problem. Përveç asaj, udhëtimet e gjata po janë telashe, se ne ende nuk po i kemi lidhjet e mira. Neve na kanë ndodhur me udhëtu 18 orë, edhe të nesër me pas një ndeshje gati në mesditë me kohën tonë. Kështu që i kemi menduar gjitha këto, dhe duke e ditë që si vjet ka qenë një format ma i reduktum, po pjesëmarja e AEL-it, ju shumë mirë që edhe keni bu me dije, kom për cilë dhe mande kom shiku lojen me komentimin e juj, që AEL-i është ekipi me mas shumë të trofej në Qipro, po njët është një ekipi cili për para i ka gjunjëzu edhe gigantët evropian si Panathinaikos edhe... E kemi po dhe atje. Po, historia e ty në shumë e madhe. Kështu që pjesëmarja e kampionit Kosovës, e kampionit disa fesh të Ligës Balkanike, pjesëmarrësit Liga Evropiane, AEL-it, si me thonë, e ka zbukuru si vjet, po edhe mbajtja e turneut atje. Sepse, unë për veti hera parë që kom qenë, e për cili basketbolin e Qipros, sepse edhe për shkak të trajnerit që kemi pasë Antonis Konstantinides, po dhe në 3-4 vitet e fundit, pra jo, ka ekipe si Keravnosi, AEL-i, apo AEL-i, që jënë shumë të mira. Keravnosi një vjet ka luajtur në Champions League, po ashtu një vit tjetër ka shku dhe në top 8 të FIBA Europe Cup. Po investojnë viteve të fundit, edhe si vjetër shumë basketbolit cilësor atje, jënë 5 ekipe që luftojnë. Mirë, po, qka ju shtyre me konkretisht? Ka qenë që na me pas ma shumë loj, se sa Liga e Kosovës, me pas një rivalitet rajonal, si në këtë rast, du me thonë që kemi pas ekipe nga Malizi edhe Qipro, po edhe pjesëmarja, du me thonë, e AEL-it edhe e PES, me pas edhe një garë, ku me pas ma shumë lojë, sepse rosteri jonë ka qenë i mbaru ma si soj që mos me pas tempon e lojëve vetëm në Kosovë, gjatë që nështëta në një farë mënyre pak në ka penalizu, po në anën tjetër nështëta tashtë tim fund edhe ja shojmë hajri. Kryetar, realisht nuk e keni pasur dhe stabilitetin gjatë gjithë sezonës. Me gjithë atë, arritët të e fitani trofeun e Ligës Balkanike? Sa është i vlef shumë për juve këj trofe? Na, Ulpian, një që s'kemi pas stabilitet, po nështëta tashtë kër e fitën një titull, edhe sidomos për ato që u përmendën që është i trefisht edhe jemi tashtë parët, nështëta ka qenë sezona ma e fështire Prishtinës. Ma e fështirë se ajo kur keni luftu për play-out-a? Ajo ka qenë emocionalisht ma e fështirë, sepse unë e kom thonë edhe disa herë tjera, është i vetëmi sezon ku unë edhe kom qajtë, edhe s'kom qenë atër kryetari klubit, sepse kem përpaktur api ligës, ju ka ndodhe ekipeve ma të mdhaja, po është i fështirë me e pa,
Dhe Prishtina ka pasur shumë probleme. Edhe njerëzit nga njerë e mendojnë ose i shohin disa raportime për Prishtinën, do me thonë si gjithkund ka fjalë, njerëzit që e mbajnë Prishtinën edhe na që jemi aty në klub, asnjoni prej neve nuk jemi biznesmen. Na jemi kretish basketbolista 90% si. Adhurus dashamir që s'kemi lanë kur gjo pa e dhonë për Prishtinën. Edhe mundohemi me ngrit me pasionin që e kemi për Prishtinën edhe për klubin. Edhe nuk është e lehtë, sepse si vjet me ditë ju na me çka përballemi. Ja, sot në studio ne po flasim, ne nuk kemi termin me zhvillu stërvitje mas njësër një ditë para lojës. Gjatë gjithë vitit jemi përballë me këto probleme. Dhe është e vështirë dhe pa kuptim. Na edhe herën e fundit edhe kryetarit komunës ja thamni diçka të tillë. Unë e di që zakonisht nëse ta për shkak bagazhit tem institucional edhe politik, po këtu janë probleme që na duhet me diskutu dhe këtu nuk ka të bëjë me diçka tjetër. Se unë jam fëmijë i këtij klubi dhe mrit në këtë klub para se me qenë politikan. Ato nuk mundet askush me maheke edhe agoni të gjithë tjerë që kemi qenë pjesë këtyre rrugtimeve edhe para luftës. Po është për nime gjuna me pa një Prishtinë që frymon me sportin e sidomos me basketbollin dhe që ende ne përballemi me probleme të sallës. Kemë marrë të këto gjëra dhe të vështërsitë të cilat e kanë përcjell Prishtinën, po po mduhet me u kthyt te pyetja e Ulpianës. Dy pyetje, shumë shpejt, shumë shkurt. Okay. Për Juve, çfarë vlere ka ky trofe? Edhe pse? Po. Mas pari. E para ka vlerë shumë të madhe, pikrisht për shkak të aty në që u përmendën, sepse bëhemi po ajo, po se po në mënyrën që është arrit, me roster pa kompletum, na është dje loja e parë dhe java e parë, po edhe aty pas tërvitjet plota që kemi qenë komplet ekipi. Dhe prap formati jonë 3-2, 4-ne, ato na penalizojnë për mos me pas një paracitje që është ka për shembul që është në FIBA. 6-6, 4-ne, ata që i ke mundën me hy, sepse po e ndryshan duke e ditë cili është fondi lojtarëve vendore para. E dyta është për faktin që kjo është trofeu i 40 i Prishtinës. Dhe njëtë ne kemi bodhe një bilans tjetër të ndeshjive ndërkombëtare. Për mu këto kam peshë matë madhe sepse unë prapë mendoj që me problemet cilat i kemi, na duhet sa ma shumë vlera tona me i eksportu jashtë. Dhe për mu shumë ma shumë ka vlerë Prishtina me fitu Ajelin, ose që ka fitu Mornarin, para syve të lojtarve NBA dhe trajnerave NBA, ju kujtohet kur kam folë në NATO 2016, ose në Samokov, kundër Ilskit, që njëtë ka pasë shumë sezonat mira në FIBA Europe Cup, se sa me kretë respektin, për shambull kundër Pejës, ose Yllit, ose Trepqës, ose cili do ekip Kosovar, sepse atje na e prezentojmë basketbolin tonë të Kosovës. Këtu mrenda, me tonat mira që i ka, me popularitetin që i bo, që ja jepni edhe ju si media, tifozët, pavarësisht problemeve që ndodhin, e ka një bukuri që pak dikon edhe këtu në rajon mund është i me i pa ndeshjet si këto tonat, po prap se prap, pra kur atje ti e shfaqë në qasi performanse, në qasi presioni, me një vend që është i ngarkum edhe për qashtje politike, ato e kemi vrejt edhe sharet edhe ofendimet në gjukonë sërbokrate, edhim që shumë sërb ka në që, jo ka pas, po ato jo ndi edhe na edhim që shumë sërb... Vlera i botë edhe ma e madhe. Okej, Durand,